Deklarat për media. Hyrjeve në rritjen e kanalizimeve rezulton më e degraduar se kur. Ju lutem kronika. Në 5 muajt e fundit, Erion Veliaj e asfaltoi 4 herë rrugën Tefta Tashko Koço në njësim bashkiake nr. 2. Por gjendja e kësaj rruge, pas 4 asfalteve dhe ndërhyrje në rritjen e kanalizimeve, rezulton më e degraduar se kur. Cilësia shumë e dobët e investimeve dhe standardet e punimeve që lem për të dëshiruar janë dëshmi e qartë se fondet publike dhe taksat e banorve të kësaj lagjeje që duhet të shkonin për përmirësimin e infrastrukturës së rrugës Tefta Tashko Koço në Tiranë janë keq përdorur barbarisht dhe kanë përfunduar në xhepin e Erion Veliaj dhe klientëve të tij. 4 asfaltet e hedhura këtë rrugë janë mifilti. 4 vjedhje të taksave të banorve të insis bashkjake nr. 2, të cilët rrugën me standarte dhe kanale kullimi e shojmë vetëm në fotot me filtra të propagandës e Erion Veliajt, por jo në realitetin e hidhur që e prekin çdo ditë. Rrugët e ndershme nuk ka nevojë as për 4 investime, as për 4 inaugurime dhe as për 4 kronika televizive, por vetëm për një investim të ndershëm që nuk videt por që jeton për të paktën 4 dekada. Infrastruktura e bërë copash në rrugët dhe rrugisat e Tiranës, që kanë glabëruar miliona lek, por kanë mbetur po njësoj, tregon dështimin e plotë të bashkisë të Tiranës për përmirësimin e kushteve të banorve dhe administrimit të fondeve publike. Të përdorës 350 milion euro buxhet vjetor për të mbushur xhepat dhe jo gropat e rrugëve të lëna rrugëve, do të thotë se për 8 vite, krye hajduti i Tiranës Erion Veliaj mendoi se si të pasuroi për vete dhe jo se si të përmirësonte infrastrukturën dhe cilësinë e jetesës në komunitet të qytetarëve të Tiranës. Ndaj 14 maj është dita për të ndëshkuar masivisht me votë krye mashtruesin dhe krye hajdutin e Tiranës Erion Veliaj. Faleminderit.